Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik. Pallati Elize në Paris ka mbledhur dje burr shtetas nga gjithë bota në nderim të 100 vjetorit të anëpushimit që solli fundin e luftës së parë botërore, e cila kishte marrë miliona jetë njerëzish në të gjithë botën. Në këtë përvjetor të rëndësishëm të historisë së botës mori pjesë edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ishte ulur për krah presidentit Donald Trump dhe kancelares Angela Merkel. Në Paris nuk munguan as presidentet e Shqipërisë, Maqedonisë e Serbisë. Ceremonia kryesore u zhvillua te Arku i Triumfit me parakalimin e gardës ceremoniale dhe forcave ushtarake franceze. Në forumin e paqes në Paris, presidentet pjesëmarrës mbajtën fjalime ku folën për rëndësinë e rritjes së paqes dhe stabilitetit të rajonit, ndërsa presidenti Hashim Thaçi me theks të veçantë foli për arritjen e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Gjatë fjalimit në forumin për paqe në Paris, presidenti Hashim Thaçi tha se i gjithë qytetërimi evropian është i vetëdijshëm për pasojat tragjike të luftrave të deri tanishme. Mirë, po për Ballkanin perëndimor, këto kujtime janë ende të freskëta. Për mua dhe të tjerë që vinë nga Ballkani perëndimor, këto përjetime janë ende të freskëta. Ne ishim viktimë e luftës ndërmjet Perëndërisë Austriake dhe asaj otomane. Gati asnjë gjenerat nuk ka shpëtuar pa përjetuar luftën, duke përfshirë edhe atë e fundit të shekullit 20. Por ne si liderë kemi për detyrë të ndryshojmë këtë cikël të konflikteve. Ai ka shprehur mirënjohje ndaj Francës për përkrahjen që ka treguar ndaj Kosovës, por kërkoi nga shtetet e fuqishme të Evropës që ta mbështesin arritjen e marrëveshjes paqësore në mes Kosovës dhe Serbisë. Procesi pajtim ndërmjet dy shteteve është i vështirë, por jo i pamundur. Status quo për Kosovën është e rrezikshme. Ndërsa konflikti ngrihet mes Kosovës dhe Serbisë cënon paqen dhe sigurinë. Edhe skeptikët e marrëveshjes paqësore ligjërisht obliguese e konsiderojnë pothuajse të pamundur. Thaçi tha se nuk duhet të presim që konfliktet me Serbinë t'i përjetoj edhe një gjenerat. Ai shtoi se si lider, po e bën të pamundurën për të arritur një marrëveshje historike paqësore në mes të Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Thaçi përmes një postimi në llogarinë e tij në Twitter ka njoftuar se ka pasur një takim me presidentin amerikan Donald Trump, me të cilin ka folur për marrëveshjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Thaçi tha se presidenti amerikan shprehu 100% mbështetje për një marrëveshje ligjërisht të obligueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Jam i njohës për mbështetjen e tij dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka shkruar Thaçi në Twitter, ndërsa shtoi se ka zhvilluar takime edhe me kancelaren gjermane Angela Merkel. Ai tha se me të kanë biseduar për mundësinë e arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse të paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne u pajtuam se përkrahja gjermane është përcaktuese për këtë marrëveshje dhe për antarësimin tonë në Bashkimin Evropian, ka shkruar Thaçi në Twitter. 100 vjetori i anëpushimit që i dha fund luftës së parë botërore kujtua edhe në Prishtinë. Ambasadori gjerman dhe ai francez kujtuan se është dashur kohë e gjatë për të dalë nga vorbulla e urrëties dhe konfrontimit. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryeministri Haradinaj. Homazhe u bën në shenjë përkujtimi për të rënët britanik dhe të gjithë të tjerët që kanë vdekur gjatë luftës së parë botërore. Kryeministri Haradinaj, duke folur për ushtrinë, tha se sikur KFOR-i që është organizuar jug qendër veri, ashtu do të jetë edhe ushtria jonë. Kryeministri thotë se forcat e sigurisë së Kosovës nuk po i shtohen kompetencat, por po i jepet mandati plot. E ky mandat është për të mbrojtur gjithë Kosovën. Ndonse nuk jep data se kur do të ndodhë kjo, kreu i ekzekutivit thot se kur projekt ligjet për FSK do të cilën në kuvend për lexim të dytë, do të kalojnë siç u ka hije. Kryeministri Ramush Haradinaj thot se FSK-s nuk po i shtohen kompetencat, por po i jepet mandati plot dhe se ai mandat sipas tij është për të mbrojtur gjithë Kosovën. Jo, ju siguroj, është dallim i madh. Kompetenca është ku ja rrit në element. Ne po japim mandat. Një fjalë, veç mandat. Veç një fjalë është me mbrojt Kosovën.
I pari i qeverisë thotë se nuk duhet diskutuar më nëse do të kemi ushtri, nga se sipas tij, ushtria e Kosovës do të jetë organizuar me 3 njësi. FSK-ja ka dhe gadën kombëtare. 20% aktiv, 80% do të jenë rezervë. Rezervë do të jetë në kodët gadës, e ka ushtrinë toksore, 3 njësi, pra ti, jo 3 njësi, po 3 forcat, 3 regjimente. E kam përmendur edhe një të veriut, edhe mendu që po dojmë që ushtrinë në veri, nuk është ashtu. Po, që shokëfori organizumë, jug, qender, veri, ose përmendim qender, veri, edhe ushtria jonë është organizuar në 3 rajonet përgjithësisë. Haradinaj tregon se ushtria do të jetë organizuar në jug, qendër e veri dhe do të respektohet nga të gjithë pjesëtarët e saj, pavarësisht nacionalitetit që i përkasin. Në të kundërtën, siç thot ai, ata që nuk e mbrojnë Kosovën do të shkojnë në burg. Tash ja kemi dhënë mandatin e forcës mi mbrojt vendin. Pra, me bo mos mi mbrojt, ata do të me shku në burg atër, që me kushtetu dhe me ligje kanë me mbrojt Kosovën. Dej tash se kanë pasë. Ai shton se bërja e ushtrisë nuk duhet lidhet me data sepse është proces qindra vjeçar dhe se krimi i saj do të ndodhë në pajtueshmëri edhe me aleatët kryesor të Kosovës. Të nderuar shikues, këtu shkëputemi me kanalin e parë të RTK-s për të vazhduar me lajmet e tjera në kanalin e tretë. Qëndroni me ne. Ndërojmë temë për 3 vitet e ardhshme, 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor, Kosova, Shqipëria, Bosnia, Malizi, Serbia dhe Maqedonia do të përfitojnë 5 milion euro për zhvillimin dhe promovimin e turizmit. Kjo ndihmë u promovua në Sarajevo në kuadër të projektit TPP. Grantin e parë të BE-s në kuadër të Këshillit Regional për Bashkëpunim për Zhvillim dhe Promovim të Turizmit, si pjesë e projektit TPP. Në ceremoninë e ndarjes së çmimeve që është mbajtur në Sarajevo, sekretari gjeneral i RCC-s, Goran Spillanović, ka thënë se këto projekte do të ndikojnë në zgjerimin e ofertës turistike në region, pasi mbulojnë të 6 ekonomitë e Ballkanit Perëndimor. Unë mund të them se kemi një prezantim regional ekscelent dhe kjo më gëzon, ka thënë Spillanović. Ndërkohë, Gramen Taraku, menaxher i projektit që do të implementohet në Kosovë, ka thënë se në kuadër të këtij granti do të zgjerohet shtegu ekzistues i Via Dinarika në Kosovë. Vlera e përgjithshme e këtij projekti është 50.000 euro, të cilat do të përdoren kryesisht për përmirësimin e infrastrukturës së shtigjeve, zhvillimin e këtyre shtigjeve dhe promovimin e materialeve të ndryshme promovës. Çfarë shtigje janë konkretisht? Janë shtigje të ecjes, të cilat janë në një gjatësi deri 50 kilometra dhe janë shtigje lokale të cilat do të zhvillohen në kuadër të brendit të përbashkët Via Dinarika. Përfituese në mesin edhe të 5 shteteve tjera është edhe Shqipëria. Atëherë, ne kemi përfituar një grant për zhvillimin e turizmit rajonal. Ky grant ka për qëllim që të zhvillojë një produkt turistik i cili do të preki 3 shtetet, Shqipërinë, Kosovën dhe Malizi, konkretisht rajonin cross border të Bjeshkëve të Namona, dhe sikundër edhe sektori turizmit, edhe ky produkt po ashtu ka për qëllim që të rrisi punësimin edhe të zhvillojë atë vlerat e përbashkëta kulturore që ka ky rajon. Në kuadër të projektit TPP, për 3 vitet e ardhshme 2018-2021 janë në dispozicion fonde prej 5 milion eurove, nga do të vazhdojnë të përfitojnë Kosova, Shqipëria, Bosna, Malizi, Serbia dhe Maqedonia. Në vazhdën e fushatës Ta pastrojmë Kosovën, Dobërgjani ishte një nga fshatrat ku ka vazhduar ky aksion, por në këtë fshat nuk duket që ka shumë punë për të pastruar mbeturinat, pasi tash edhe 10 vjet shoqata 17 shkurti kujdeset për shumë çka në këtë fshat. Së fundmi, ata kanë siguruar edhe ato mjete për mirëmbajtjen e pastërtisë. Ndjekim kronikën. Është pajisje që mirëmban rrugët nga pluhuri. Edhe kjo pajisje është sjell nga Zvicra për pastrimin e mbeturinave. Këta janë banorët e fshatit Dobërçan të komunës së Gjilanit. Aksione për pastrimin e mbeturinave janë të përditshme edhe pse sot janë bashkuar në mënyrë simbolike e fushatës Ta pastrojmë Kosovën. Të gjitha këto mjete dhe gjithë kjo pastërti e fshatit Dobërçan është fal shoqatës 17 shkurti nga Zvicra. Shoqat kjo e themeluar nga mërgjimtarët e këtij fshati, e që në krye të saj është Ismet Avdyli. Përfaqësuesi i shoqatës, Avni Kastrati, thotë se kanë arritur që ta mbjellin një kulturë tek këta banor dhe që ata kujdesen për të gjitha nga Zvicra, si për angazhimin e punëtorëve që u japin pagë
gjithsesi furnizimin e tyre me pajisje adekuate. Kemi disa mjete që ja vlen të kemi këtu, edhe po duket kjo pastërti këtu që deri sot e kanë mirëmbajt, edhe jemi shumë të kënaqur si shoqat 17 shkurti edhe si fshat për këto aksione që i marrin. Çdo, domethënë, ndoshta në vit çdo 2-3 aksione i marrin. Ngritja e vetdijes tek banorët e Dobërçanit për moshedhjen e mbeturinave nuk mungon. Nxënësit tashmë pastrimin e fshatit e bëjnë me kënaqësi. Kena pastru në për Dobërçan, në për rrugë, të fshatit, të shotat kena pastru. Gjithashtu edhe Naser Arifi thotë se fshati i tyre është shembull në Kosovë për pastërti. Jena marrë vesh këtu si fshatar, si bashkëfshatar, që mos me hodh mbeturinat në lëmë, edhe ai ligj i mirëkuptimit deri sot është mbajtur edhe po vazhdon të mbahet. Fshati Dobërçan mbetet një nga fshatat më të pastër, fal mërgjimtarëve të shoqatës 17 shkurti, që ndajnë parat nga të ardhurat e tyre, vetëm e vetëm që Dobërçani të jetë shembull. Komisioni për Legjislacion, Mandate e Imunitete për rregulloren e kuvendit dhe mbikëqyrjen e Agjencisë kundër korrupsionit do ta zhvillojë sot një takim me kryeministrin Ramush Haradinaj, ministrin e Drejtësisë Abilar Tahiri dhe ministren e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha. Takimi ka të bëjë me bashkërendimin e veprimeve lidhur me pakon legjislative dhe procesin e liberalizimit të vizave. Ministrat Skënder Reqica, Shoqëri Bytyqi, Kujtim Gashi dhe Uran Ismaili do të raportojnë sot në Komisionin për të Drejtat e Njeriut, Barazi Gjinore dhe për persona të pagjetur dhe peticione. Sipas agjendës së kuvendit, në raportim do të jetë edhe organizata Forumi Kosovar i Aftësisë së Kufizuar. Raportimi i ministrave në këtë komision ka të bëjë me zbatimin e strategjisë nacionale për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara në Kosovë në gjatë viteve 2013-2023. Edicion informativ vazhdoi me ngjarjet e tjera të ditës. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me ndryshimin e rastit të dëbimit të 6 shtetasve turq do të mbajë sot takim ku do të intervistohet ish drejtori i përgjithshëm i Policisë së Kosovës Shpend Maxhuni. Policia e Kosovës kishte arrestuar në mars të këtij viti 6 shtetas turq, punëtor të kolegjit Mehmet Akif, shkollë e cila është pjesë e rrjetit të shkollave të klerikut Fethullah Güleni, i cili kërkohet nga Turqia me akuzën se qëndron prapa pushit të dështuar në këtë shtet 2 vjet më parë. Ministria e Infrastrukturës ka njoftuar se për shkak të fillimit të punimeve për sanimin e tunelit në rrugën Mitrovic-Qabër, nga sot do të bëhet ndalje tërësore e qarkullimit të automjeteve në këtë pjesë. Ministria e Infrastrukturës kërkon nga qytetarët të cilët e shfrytëzojnë këtë segment rrugor që gjatë periudhës së punimeve të përdorin rrugët alternative. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë që zgjodhët RTK-n për t'u informuar. Ndërkaq në vazhdim ju ftoj të ndiqni emisionin aktual me kolegun Gjergj Filipaj, ku do të trajtohet java kundër përdorimit të pa autorizuar të antibiotikëve. Qëndroni me kanalin e 3 të RTK-s. Mirupafshim.